Je një yll, një yll, ja. Një yll, është e vërtet që është një yll. Po, dhe sa të lundrojemi ne kur kemi gjyshe të tilla, shikoni, mor, shikoni, a e thua do të gjyshe? Po qa gjyshe mi bora, gjyshja mund. Trend, një bëmbush, shisa bëmbush veshur njëherë. Zana, Bala, mirëmëngjes, mirë se erdhe, shumë kënaqësi që të kemi në studio. Do të thoja që do të çohesh, po se si më duket me të thënë që do të çohesh pak të të shikojmë si e veshur, po e veshur shumë bukur. Outfit-i jot është një yll. Faleminderit. Mirë se u gjeta. Mirë se na erdhe. Edhe u jeni shumë të mirë. Faleminderit shumë. Nuk po pyes për moshën, se ju do të çuditeni nëse. Jo, më moshën e tregoj, nuk e kam probleme. Se ke probleme? Se kam problem fare. Pse ta fshef? Sa vjeç je? Do dhe 4 muaj e bëj 66 vjeç. 16? Okej, si 66. 66 Zana. Shumë komplimenta. Tani na trego këtë sekretin, si ke mundur që të mbash veten kaq në formë 66 vjeç. Këtë sekretin, po mos më thuaj jo po detoks, jo po. Ja, jo, s'kam bërë asnjë gjë, valla, asnjë gjë s'kam bërë fare. Fare hiç, vetëm. Kur gjë, edhe vetëm një krem vetëm për të hidratuar, asnjë gjë s'kam bërë tjetër. Vetëm një hidratim. Po, është e lindur, është në genin tënd, ke jetuar... E kemi në... E kam në gen, asi gjë, nuk di se që të thamë as vetë, nuk di si të dhe... Dhe, ndryshe, zanën e njojë në rritë e sociale, si do më... Shiko, shiko, të videot janë pas taj fantastike, wow, ke do në videot e mija. Po, janë shumë bukra dhe e thamë që ti spikatesh për stilin të të veshur, të prezentimit të ndryshe, dhe kjo gjë ka tërhequr shumë djeksit, që jo vetëm të komentojnë, por duan me pa tjetër që të shohen më shumë nga përdiqëmëria jote. Këtu duke shpik si një 20 vjeçare. Jo, vërtet. Nuk di. Është totalisht e pabesueshme. Shumë sportive, gjë që është përgjithsisht në këtë moshë neve nuk i shohim. A dhe me di të buzi afër. Po, shisi është. Po. Sportive me këto, me këtë stilin e pantallonave ndryshe. Si veshën që, pantallonat. Totalisht atipike, po në fakt sekreti nuk në e the, po nuk është e ke një sekret, thjesht është pjesa, po, pjesa modestisë. Po se di, veç, vetëm vetë, as vetë nuk di që... Po ke pasur komente negative, Zana, përse i përket se shpesherë ne shqiptarët jemi shumë gricës me këtë pjesë. Komente negative nuk kam pas, po vetëm disa që... flasin dhe komente banale, kretë, po jo negative që me... Përse që të thonë, po? Pa të që nuk pëjtham atë, ose që thonë? Jo, mirë, mirë, mos e thuaj si që thonë ata. Mos në thuaj si e ledzonë. Si e ledzonë, po. Si të thonë, nuk kom si me... Si e përjeton, kur e ledzonë një komente? Jo, hiq, nuk më ngell hatri fare, vetëm gëzohem. Që komentojnë. Po, edhe keq, kur komento tjetëri, u gëzohem, nuk e kam problem. Zana, po si e njëse me TikTokun? Me TikTokun. Gëzohem. TikTokun, kotë. E, ishim tupa, gjithë tupa TikTokat, është këmë të ja fut në unë i heri TikTok, është këmë të unë i TikTok. Me veshje, me kështu, e fillova me veshje. Ide në partë e veshje dhe patë. Po, pas aty jam u ke veshja. Unë veshje kam. Do me thënë ti the të bëj një gjë, si të si jam unë, po, si jam unë, si vishën për ditë, unë dhe është ta bëj, ta hedhët. Për ditë shmërin të ndë. Për ditë. Deri tek pjesa e gatimeve, dhe ne kemë parë vitë të ndryshme, që të të vinë edhe një mbesë, qëfar... Po, kam dy mbesa dhe një nipë. Ti kesh me jetë. Ata që kërkojnë gjyshe, qëfar ke bërë ti, bënë atyre gatimeve, një ndë recetat është kjo që është me... Po, tangulja, ajo është... Ajo është... E preferuara ose kërkuara? Apo? E kërkur e fmive, që e kërkoshin fmit, do nga bësh një tangullet, do nga bësh... Unë nuk e disha dhe emni. Po, pra qa është kjo tangullet kjo? Qa është kjo tangullet? Një recept kineze, që e këshën pa fmit aty ke YouTube-i që del, edhe më thoshin mu, do morish, se nuk ma të regun, do morisht, mojim një shkop, t'i fusim ato... Frutat e... Frutat, e t'i fusish të sheqir, futi në akull, edhe t'i hamne. Edhe kjo është tangullet? Tangullet. Qaj? Ose ingullet. Tangullet. Ja, është recet kineze. Po, kineset e ka marrë nga Shqipja. Shqipja, po, po. Gjithë si nga tërgo pak për zanën para se sa të linte Shqiprin. Ti ke jetuar në Burrel, apo jo? Po, në Burrel, në Klos. Në Klos edhe në Burrel. Dhe qëfar punën bëja? Ty si ishte përdiqëmëria jote? Unë kam qenë roba qepsa atje, punoja në kone gjagjit, punoshim në roba qepsi, edhe në shpi, edhe në shtetë kam punu. Atëherë si dollëm privat, unë bleva roba qepsin,
e bleva vet që punoja aty, edhe dola pronari e pare rrethit matit që dola që isha femën. Që 90-91-shin që dola. Si përmarsja e parë që po, si përmarsja e parë që bleva një lokal. Sa ishte një lokal i vogël, një rroba qepsi, ishte. Kishe të punsuar vajzat po, kisha, e, kisha shumë, ishim 10 veta të punsuam aty. Edhe vazhdova. Në 97-ën filloi ajo trazira. Po. Edhe e mbylla. E mbylla. E mbylla. Por si ishte për ty që ti kujdeseshe për stilin e tjerëve, për veshjet gjithashtu, po, për pritshim, qepshim rroba. Kur kaloj në rrugë ti vet. Njerëzit që kaloja në rrugë isha, të si nuk po them ose do thoshim po lavdrohet ajo të stilin. Po tani o zana. Po marr tani ajo. 6 je në këtë formë, po ti 25 si mund të kesh qenë? Po 25 i kështu kom qenë dhe atëherë. Si. Nuk, nuk kom pas në ndryshim të stil, kom pas me që stil tjetër. Po prap stilin e kisha ndryshe tjerëve unë, prap dhe edhe në atë kohë. I bënte përshtypje njerëzve kur kalojë në rrugë. Po u bënte përshtypje. Shifshin. Po bashkëshortin si e ke njohur? Me shkesi. Me shkesi? Si e ka? Me shkes e kom njohur. Mm-hmm. Por shë, ndonjëherë këto shkuesit, kur nuk i njeh, mund dalin edhe për... për ja, jo, mirë më doli, a ishte guzhinje, unë rroba qepse, mirë e kalu. Me profesion. Po, fix, fix të dy na ishim mirë. Ai, unë nuk kam pas ditë të gatuj fare. Po, ishte në regullë atërë. Po, sa mirë. Po, s'kam pas ditë se unë mesa vetëm në makinë qepse, vetëm qepshe në shpi. A i gatu të i bëte gjithë punët, i bëte... Qfar kombinimi? Po, edhe, kur hika jashtë atje, a i punote, unë gatosha. Sa vite të bënë që jeton në Angli? 23 vite. Si ishi për ty ato, kur ke lënë një jetë këte, që ke qenë dhe si për Marse dhe kjo vajza? Në fillim ka qenë shumë, shumë e vështirë. Qëfar të? 6 mujtë e parë, edhe djali thoshte, hajde hiki. Pse? Po pse, nuk ishte jeta, nuk disi të thomë, nuk du ta... U bënë jetë e sa e vështirë në Shqipëri? Për familjen tuaj. Jo, Shqipëri isha shumë mirë, po, nuk isha keq. Po nga që po hikshin, krejtë të tha djali babin e kimi atje, tha të hikim, tha. Hikim dhe ne, dhe hikëm. Hikëm atje, 6 mujtë e parë, kam vujtë shumë. Vështirësia më e madhe kush ka qenë? Ambientimi me vëndin e ri, apo pjesa e punës, e të gjeturit punës? Jo, nuk ishte, për të ambientu, unë jam tip që ambientohem në çdo vend. Nuk e kam problem fare. Po ishte, nuk disi ta thëm, koha shumë, e erët, gri, kërë. Pa, zymët, pa. E zymët, me ishë mësu në kohë me djelë. Pa. Edhe thoja, o, qa bëjnë të njërës, po bëshin dërtime, po bëshin gjërat, unë gritë palatet, bukra. A mon, qa i grinë, thëshë, u këta palatet, në këtë kohë, ka që të erët. Po si të kalësh 6 mujë, mësohesh edhe së të bëtë. Po me gjuhën, a patë e vështërsi? Kisha vështërsi. Nuk isha... Zdia, vesh 2-3 lafe dija, zdia anglisht ku shkova. Sa vite të bënë ty në anglisht, do t'jesh... 23 vite. 23 vite, ti kujton e ndë 6 muaj, sepse njeri unë do njerë një jetë bënë atë përmbledhin e thotë që, oke, okay, atë 6 muaj që kur kam shkuar para 22 vitesh, para 23 vitesh, kam vuajtur shumë. Pastaj, uri më këmbe, gjete një punë? Jo, jo punë, gjete, ose isha e refuzume, nuk hyja do të në punë. Nuk punoj do. Dhe ishe në shtëpi? Shpi. Nga jo zonja e gryshe dilje... Nga që isha roba qepse, qepja, dilja, shko një zonjë që rrimë mjëllë mërëna. Po, si ishte kjo për ty t'izolojshë një farmire? Po, si ishte e mirë, nuk ishte fare e mirë. Rrijem shpive që haja gjithë ditën. Ha, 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 ushnosha u bora. U shëndoshë sa vajtë? Se ki që në shëndoshti? Po, kom qenë po u shëndoshë. A kom qenë 73 kile, 75 kile shkova. Dhe si rrej pas ta i theqë, bolë, egzagjerove zana. Atere gjitha një punë në një hotel, një shoqem gjeti punë atje, edhe për 2 muaj rash 60 kile. Vajte 60 kile? Për 2 muaj 60 kile u do të shkova. A, shkova në punë. Pësova një kënafë. Ja, ja, i kanë punë, firova punë për 2 muaj, edhe për 2 muaj unë firova, shkova 60 kile. Sa që nuk kisha fuqin dhe të hecja rrugës. E lash punën atër, një ta prapë shpi, gjitha një punë roba qepse në një lokal, në një dyqan, kështu dyqan në robash, që ishte kostume burrash, që ishte nga 2000 pon një kostum, në shkurtonim krahët të kostumeve, pantallona, mirë, por nova një 2 vjetë aty, atëherë e lash, shkova në një fabrik, atje nga plurat e shumëta më kapi azma. Edhe u blokova nga azma, i kam spital, edhe e lash punën farat.
se vuj dhe nga azma. Që aty në fabrik... Në momentin që ti mendon që gjeta një punë stabile në profesionin tim dhe mund të jetë komode këtu, të ndodhë kjo gjëja që nuk bën kompromis me shëndetin. Ja, edhe e lash, edhe s'kam punu më. Dhe vazhdon ende kurohesh? Pa, pa, kurën e kam unë, me pompa, me gjëra, i kam futë dhe sot pompa, të pozi futa, më kapë në gjesë, në darë. Ta, tash më është bërë pjesë e jotja. Po, kush është momenti që ti fillove të ambientosh të mamë në Angli, që ti e ndjeve veten si në shpile, të themin, qofë se e ke, e ndjen veten si në shpita një aktualisht në Angli? Apo e ke akuma mundin në Shqipëri? Ja, ja, unë atje... Jo mësu atje, atje më duket si vendlindje të një. Po, në okay, në... Ok, atere, kush ishte momenti që ti e bërë këtë këthes, që e ndjeve veten si, si në vendlindje? Po, që mas 6 mujshit... Jem, po, pra, e kaloj atë. 6 muj është aja. Mas 6 mujsh kaloj shdo gjë. Ai që është cikleti, okay, re. Ai që është cikleti, re. 6 mujt e parë, re. 6 mujt e parë, re. Pasaj... E, kam vetër. Po, te pjesa TikTokut, më tepër, se atje duhet të fokusohem. A u konsultove me fëmijët e tu, si e pritën, a të thamë, por jo ma, qa do me rështi me TikTok? Ja, më thonë, si gjë më bëtë qatë dush, më thonë, bëtë qatë dush. Pra ndaj e këshu, do me shë kërë. As burri, as djali, as nusja, se bëtë qatë të dëj qefi, biles fotot mi bonusja. Ashtu, a, shpunoni me njëra tjetrën. Po, po, imi po si shoqe. Dhe sa më shumë më pëlqenjë që mënyra se si ti zgjedh filtrin, pozicionin ku të rishti bësh recetat, po. Po, jo me e kom aty guzhine, nuk kom ku ta vejnë vend tjetër. S'kom vend tjetër ke guzhina, vetëm aty. Dhe i përshtatësh aty. Po, si është jeta si gjyshe, edhe gjyshe TikTok-u? Për mu s'ka si lëjnë dushime. Asi lëjnë dushime. Nuk ndjeja si lëjnë gjoje fare. Bravo. Gatuj, e fut në video. Unë këto ushime i këmë bëdhe për para. Po. O si këmë fut në video. Po. Po i bënd i këthejnë këshu, bënd dubla. Thoa që po e bëdhe njërës se pas kam bëmi, së të ndalë një të kjo. Në rraste shumë të ralla. Shumë të ralla. I fus, du që t'jem këshu, qa i thonë asaj, transparente që t'jem në herë parë, që do që t'ke ndalë. Po, po, po. Nuk e kam problem. Do t'jesh e rallin. Se jam su, po. Jam su tani në fillim të kisha unë kur boja, nuk më pëlqenin. Kurse tani nuk e kam problem fare. Tani ke ardhë në Shqipëri, sa do të rishtu? Me 13 hiki. 13 a prap. Ore, kjo 13? Na doli 13. 13 ishte dita më e mirë për këtë vit paktën. Me lemet mira, me situata shumë mirë. Me 13 hiki. Për dashin ishte shumë e mirë. Atër ti do ikësh në 13 dhe ke gjëra shumë të mira, besoj që të presin atje. Do të afesim? A gjëra, shas i gjësë kam. Atë nuk e dim se qëfar mund të këtë rezervuar fati. Fati më ka rezervu fëmit që ti gjesh në shëmirë. Po, po, mund të me bëjë një surpriz, një gjesh që ti nuk e mendo fare. Nusë, burë, i kjenë mirë, atë, asë do asë i gjë tjetër. Edhe shëndetin, asë i gjë s'ka të tjetër. A i shkresori, pa diskutim. Pa diskutim. I ke menduar receta për Krishtlindje? Jo. S'ka menduar. E festoni në shtëpi, besoj, të gjithë bashkë. Po, shtëpi, nuk shkojmë puni se puno burri me djalin. Ta nguli njerë do t'i bëjmë prapë, se do t'i kërkojnë. Ta nguli, janë ato me ta nguli. Ato dhe me kësesia në studio, në fakt që edhe ne t'i promonim. Ato mesajët ta nguli të shkull. Bura! Gjithës një shqiptare t'i vjenë spontanisht kjo qështje ta ngulit, sepse tani receta... Do t'a provojmë dhe ne këtë bura, ne i bëjnë nese një ta ngulit dhe ne i silë këtu. Ta ngulit më të qëke. Ti themi krenarit ne t'na bëjtë sa ta ngulit. Gjithës ka një gjë. Që receta mund tjetë vërtet e famshme, po më të famshme e ka bërë gjyshe zana, si që e trasin e të në rjetë, sepse e ka promovuar, ja këto video që në shojnë, e ka promovuar duke i shpjeguar me detaje, dhe në këtë mënyrë ke mësuar shumë djekës se qëfar është edhe si gatuat një receta ka shumë e thjeshtë që mund tjetë e konsumit të përdiqë. Pa, edhe për kalamojt është aje, nuk është lejtë. Jo, po shumë të rrise. Po mu që të mgellë dhom se i kom dhe të vona dhomët që të ndalë dhomët, kështë në gjitën ka ajo. Dhe të thoshe fëmijëve, është një tanguli me dhëmët e nënës. Me dhëmët e nënës bio. Zana, i ka shumë simpatike, dhe të thoshe në kuptim në këtë fjallës, edhe në mënyrë se si prezentohesh për njerëzit atje, dhe sot në mënyrë se si ti edhe këtë intervjistë të talisht modeste, duke o kursyër me komplimentat për vete, ose me të gjërë që kemë... Unë nuk e kom problem tani, nga që kom dalë aty në TikTok, që i bëj videot vetë, nuk e kom problem me dalë si me dalë tani. I kjo jam unë. Pa. Nuk...
nuk ndryshe, aty kjo je dhe kjo duhet jesh gjithmonë. Aty duke me bukur, unë pa mua aty e thukë shumë. Bukur duke shumë e bukur edhe kështu. Ja, përse e këtu ndryshoj pak. Jo, ne na bëri shumë përshtypje që kur erdhe me stilin tënd. Po stilin e kam. Po pra, mjafton besoj, mjafton për të rrejshur vëmendjet. Ja, ti më fal këto kapelet bereta, çfarë quhen? Po, këto i pash në të gjitha videot, e ke her pas here. Të pëlqen? E kam këtë dhe të vish në shtëpi time veç kapele ke. Ashtu ë? Koleksioniste. 50 kapele, gjithë llojet e kapeleve. 50. 50 kapele i kam në shtëpi. Je e fiksuar. Jo më dhën pas kapeleve shumë. Ai kam nga halli, nuk e kam nga qefi, sa më dalin thinjat shpejt. Sa e madhe. E pas ka gjetur zgjidhje. Po, gjetur zgjidhje, një sa dalin deri në tub. Po nuk i di. E kam u flon, domethënë vendos. Falsa na po për të fjetur me kapele fle apo? Po jo. Jo, buri se ka kapele. Na me kapele, çka kapele, kapelen e heq kur flej. Po jo, super metodë, super gjetje, sepse mbulon rënjën edhe këtë është në rregull, po, se i duke në rregull. Edhe në ndonjë fest, zana fap me kapele, të shpëtojmë situatën. Duke kombinuar. Kurse dhe aty kur bëj video që dalin ato që nuk duken thinjat shumë, kam ble nga i pluri, është një pluhër që po, i dy ato e pusa të nga koka dhe s'duke fare, po të regoj drejt të shumë. Ja, këto situata nga pëshene, se i pëshene edhe njerëzit për zbuluar pak më shumë nga përditshmëria jote dhe mënyrë se ti zgjedh. Kam atë plurin që e kam ble në internet, po. Edhe i ly flokët ma të unë edhe... Ose, ndjekësit e tu e meritojnë që të shikojnë të kuruar, se kështu e shikon ti veten tënde. Po mirë, mi se këshu e shumë vetë në, po ka i herë edhe dalë pa u kuru. Zana, vërtet, atë bëm përshtypje që këtu në Shqipëri, po të shikosh një zonë 66 vjeçare, është ose rrinë në shpi, e mbyllur, duke kujdesur për një përmbesa, unë jam gjyshe, s'du da, s'du të kujdesur shumë për vete. Nuk e koncepton dhe të vete në edhe të vishet kështu. Kështu. E ja, unë... Po ke parë, besoj. Kom pa, po... Nuk më shko menja ke vetja ime se jem 66. Jo, jo, ti jo, jo. Jo, jo. Kur i shofa të tjera, për shembull, nuk më duket vetja ime se jem 66, duket sikur jam 36. Po sikur jam 36, unë vaj ajt se ka moshën, nuk. Po ju thua ndonjë gjë, domethënë që po ngriu o gru, rregullou, di. Ja, sa më vjeron me i thënë, vjen sikur po e ul. Po të vjen që ti. Jo, më vjen keq për të. Më vjen. Po në qoftë se do ishe në Shqipëri, do ta kishe po prapë këtë lloj stili të veshur edhe këtë lloj stili unë kam desa të vdes. Mhm. E kam pas edhe këtu. Bilës të kom pru dhe fotografi që i kom pasi kur kom qenë më e re. Po hapër të kështë. Kom harru atë. Po sepse ne këtu jemi parëgjikuse dhe atje më basë është me fjesht. Dhe fakti që ti e marrë me roba qepsin, me veshje, ndoshta dhe kjo të ka ndikuar? Apo edhe me vogël ke qenë e fiksuar për të veshur edhe, bukur? Ta thamë qënë moshën, që mbaj men qënë moshën 10 vjetës. Kam qenë. E po një njëri që ka pjesë të vetën, nuk po, është e pa mundër që të qëndoj. Pa vërshisht se gatuj, po unë jam ke veshja. Po, pa tjetër, normal, e duket. Ke modelingu, aty kam qenë. Si kur të kisha qenë me re, do të bojësha modele. A, vërtet. Aty e kam. Pa vërshisht se guzhinën të shim, më ka zonë halli për ta bë, po nuk e kam. Nga e njëri që nuk dinte fare të gatuante, tashmë je. Tashë me zi groshë dia, unë po. Ato zin vet. Po, ato zin vet groshë. Groshë të zia, unë po, jo që po, bëja ndaj gjë tjetër. Zana, me të vërtetë ishte, besoj se s'ke ndonjë pyetje? Kam. Ke? Jo pyetje. Gjithmonë ka një gjë të fundit. Jo pyetje. Tani, me që jemi dash. Ta. Dashur. Dashur. Ti e ke ditëlindjen 4 ditë përpara me. Unë do të kërkoja një nderë, dua shumë që regjia të të bëjë një plan në këmbë të shojmë si e veshur sot. Ti bëjë dhurat për araprake do ti, do dhurat për para ditë. Po më gremu se kam problem. Ngriu e dashur, një plan. Ua, shëshëroj re, shëshëroj e. Ua, direkt me urdra. Ua, se kom një letë. Po qa kam vesh, po qa ka vesh nëna. Shikojni, nëna. Qa ka vesh nëna. Ja, do rrim këtu. Ja, e mbyllim me këtë plan të zanës. Do shikosh tek ajo kamera të lutem. Ja, ta fus edhe këtë thot këmishën këtu që të kujdesem ta ma. Zana, na thuaj edhe pak publicitet edhe kthehemi më vonë. Do thuash pak publicitet. Do thuash ti, do ta mbyllësh ti. Po. Publicitet.